Të pak të 9 persona humbën jetën të dielën në Itali kur një teleferiku rrëzua në rajonin alpin të Piemontes. Lajmin e konfirmuan autoritetet lokale, të cilat caktësuan se ngjarja ndodhi pasi kabloja që mbante teleferiku në kput. Ndërkohë, 2 persona mbetën të plagosur rënd. Aksidenti ndodhi në lokalitetin Sresa Motarone në brigjet e liçenit të madh në veri të vendit. Personat e plagosur janë dërguar me helikopter në spitalin e Torinos. Një zëdhënës i shërbimit të emergjencave deklaroi se shkaqjet e aksidentit nuk janë përcaktuar ende.